Mikroshtëpitë për përparojnë me shpejtësi. Por ajo e paraqitur nga një universitet kanadez i ka përcënë të gjitha rekordet. E krijuar sipas estetikës së shtëpive prej gjengjefili, tipike të krishtlindjes, ajo është prerë në material prej silikoni, duke përdorur rreze jonësh dhe gjithmonë është kryer në lentën e një mikroskopi elektronik. Shpjegoi studiusi i projektit Travis Casagrande. Nëse të pëlqen gjëra interesante në botë, subscribe kanalin pika informime që të cilët të reja të fundit nga show Bizi Vendor. E gjatë 10 mikron dhe e gjerë 6 mikron. Aja shumë më e vogël se një mikroshtëpi e ngjashme, e realizuar vitin e kaluar nga një laborator francez, siguron Universiteti Kanadez. Shtëpia është e vendosur mbi kokën e një plakë dobore dhe së bashku janë fotografuar pranë një fije flokë që ngjason me një trunk shumë të madh peme nën mikroskop.